Austriakët janë të lodhur nga zgjerimi i Bashkimit Evropian, ndërsa me atë edhe nga pranimi i anëtarëve të reja nga Ballkani. Thuhet në rezultatet e anketës së shoqatës austriake për politikë evropiane. 3/4 e të anketuarve vlerësojnë se zgjerimi i BE-s është pak apo tërësisht i parëndësishëm. Bëri të ditur gazeta Kurir nga Vjena sot para publikimit të raporteve për progresin e shteteve kandidate për anëtarësim në BE.